Mira Pelegrin nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe gjithë bota do të udhëtojnë gjatë këtyre ditëve drejt malit të shenjtë të Tomorit. Dashamir Benda, i shefi i rendit pranë drejtorisë vendore në Berat, është shprehur se uniformat blu do të zbatojnë ligjin për të gjitha rastet e shkeljes së rregullave të qarkullimit rrugor, e veçanërisht në konsumimin e alkoolit të drejtuesve të mjeteve. Mira Pelegrin nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe gjithë bota do të udhëtojnë gjatë këtyre ditëve drejt malit të shenjtë të Tomorit, ku besimtarët Bektashin do të kremtojnë festën e tyre të përvitshme. Kryegjyshata botërore Bektashinve mësohet se ka hapur dyert e teqes së Kulmakut, ku përqendrohen të gjitha ritet dhe faljet e festës, ndërkohë që kulmi parashikohet të jetë data 22 ku regjistrohet numri më i madh i pelegrinëve. Nga ana tjetër, për të shmangur numrin e aksidenteve, por edhe parandaluar ngjarjet kriminale, Drejtoria Vendore e Policisë së Berat në bashkëpunim me Komisariatet Kuçov, Skrapar, ura vajgurore do të zbatojë një plan të detajuar masash. Dashamir Benda, i shefi i rendit pranë drejtorisë vendore Berat, bëri me dije se më i përqendruar shërbimi me uniforma blu do të jetë përgjatë akseve rrugore Berat Poliçan, Pronovik, Novaj, Teqe Poliçan, Çorovot Gjerbës, Teqe Kulmakut, e pikat të tjera që do të vendosen si dhe në territorin ku zhvillohet aktiviteti pelegrinazhit, ka bërë me dije ai. Prandaj u shpreh gjithashtu se do të ndalohet ngjitja në male mjeteve të transportit publik si autobuza dhe mikrobuza, pasi janë burim aksidentesh. Ndërkohë që u shpreh se uniformat blu do të zbatojnë ligjin për të gjitha rastet e shkeljes së rregullave të qarkullimit, veçanërisht në konsumimin e alkoolit të drejtuesve të mjeteve. Në bazë të urdhit të ardhur nga Drejtoria e Policisë së Shtetit, Drejtoria Vendore e Policisë Berat në bashkëpunim me Komisariatin e Policisë Berat, Skrapar, Ura Vajgurore dhe stacionin e policisë Poliçan ka hartuar një plan të detajuar masash me qëllim rritjen e sigurisë publike gjatë ditëve të pelegrinazhit që do të zhvillohet në teqen e Kulmakut, lëvizjen e lirë të automjeteve dhe të këmbësorëve, mbajtjen nën kontroll të elementëve me precedent kriminal që mund të shfrytëzojnë ditët e pelegrinazhit për kryerjen e veprave penale, parandalimin e veprave të ndryshme penale që mund të ndodhin gjatë këtyre ditëve. Po bashkëpunohet ngushtë me pushtetin vendor, me përfaqësues të kryeqyshatës botërore të Bektashinëve, me spitalin rajonal të Beratit, si dhe me policinë e mbrojtjes ndaj zjarrit të shpëtimit, për të qenë të përgatitur për çdo incident ose problem që mund të ndodhë gjatë ditëve të pelegrinazhit. Kërkojmë bashkëpunimin e komunitetit të pelegrinëve dhe për çdo problem ju lutemi që të kontaktojmë me sallën operative në numrin e telefonit 129 për çdo problem, ndihmë apo për ngjarje apo vepra kriminale që mund të konstatohen gjatë ditëve të pelegrinazhit.